Ku marrë me taku Jezu Krishtin. Jam në Lunxhëri, rrugës për në Zagorin e Çajupit, i cili mu personalisht më ka impresionu, më ka lënë përshtypje të mira se kum qenë edhe në Gjenevë, në Zvicër. Për Gjenevë më thoshte, tu është një vend ku lulet nuk kanë erë dhe njerëzit nuk kanë nder. Pastaj e ka lanë Gjenevën dhe u kthy në Misir, në Egjipt. E këndonte te le të vuaj, le të vuaj, vetëm të mos vdes në dhe të huaj. Pra, këto janë vendet e bukura të pasardhësve të ilirëve, të arbërorëve, të shqiptarëve. Vendet bukura që vetëm Zoti ka ditë mi kriju, që ka kriju çdo gjë të bukur. Që e dim dhe që nuk e dim. Ju përshëndes nga ky vend shumë i bukur.